Po, normal që është një sfidë shumë e vështirë. Dinamo ka një ekip të mirë, një ekip që pretendon, por e shoh që janë tremën, si Ignati, si Dinamo, mënyra se si ato komunikojnë mas neshjeve, në intervistat, konferencat për shtyp, janë shumë tremën, sepse e din që ne jena këtu, edhe jena më të mirë se ato. Po nuk do t'jetë Bismarku, nuk do t'jetë Drosi, pjesa tjetër është okej. Normalisht me gjendjen e tyre që se kanë të mirë, sepse edhe Çato edhe Murata i kanë pak që janë bashku me grupin. Pjesa tjetër janë në rregull. Pres një ndeshje shumë të egër. Pres një ndeshje që të harrojnë atë që mendojnë që në Shkodër vihet sepse luhet futboll i hapt, të duart roket publiku, të harrojnë nesër që mund gjejnë një atmosferë tillë, sepse kjo është një fushë që kam 11 gladiatorë në fushë që jena gati me prit gjithkën. Ne punojmë për ditë, jo kam thënë jo më kote kam thënë edhe mas intervistë që djemtë e mi janë më të mirë, mundohem me diskutu më për ditë me ta, që mi mush edhe mi bindë, sepse realisht nuk po them një të vërtet, nuk po them jo për t'ja bërë qefin atyne. Kështu që na duhet mas me pas frikë me fitu. Ka momente që duhet lush pist, duhet lush në çdo mënyrë për të fitu atë ndeshje. Ne realisht nuk jemi një ekip fair play, nuk bëjmë veprime të tilla, por gjithsesi është një gjë që duhet më rregullu, duhet më riparu dhe shpresojmë ta bëjmë. Unë konsideroj një ndeshje me një rival direkt, do të mundohen atë që në sekondin e parë deri në sekondin e fundit që të mojmë ritmin e lojës, të bëjmë ato lojë të tjera që siç i kena bën në Loro Boriqi dhe shpresoj dhe besoj marrëzisht që do të fitojmë. Momentalisht kemi mbyll fazën e parë në vend të parë. Ka filluar faza e dytë. Kemi luajtur në Rogozhin, kemi 2 pikë minus. Ndeshjen e dytë të fazës parë kemi humbur me Dinamon. Kështu që shpresoj që ndeshja e dytë e fazës dytë na gjen me pikë më shumë se faza e parë.